Ja, kur i këtëm për në këtë transmitim të drejt për drejt, kemi folu shumë për drejtsin, kemi folu shumë edhe për artin, dhe do flasim në këtë momente për drejtsin dhe kulturën të miksuar së bashku, pas ishtë dhe gjyqtari Florian Kalaj, e cili ka ardhur me një liber lirimi me kusht, për të cilin Do flasim në këtë pjesë në Studio Live, pasi i ka dhe disa propozime mjaftë interesante, sidomos për të dë dënuarit me burgim të përjeqëm e të tjerë. Gjyqtari Florian Kalaja dhe autori i librit është me mua në studio. Zoti Kalaja, broma, mirë mbrëma, falem dhejt. Mirë mbrëma, zoti Hitaj, falem për ftesën, falem dhejt dhe për kohën që i kushtoni librit. Kënajsi, fillimisht, pse kjo librit dhe pse kjo titull, Lirimi me kusht? Uh, libri është konceptuar dhe i është kushtuar tërsisht, është një loj monografie që është villuar për uh, saj përket një nga institutet uh, më të rëndësishme drejtës penalis, si që është lirimi me kusht. Uh, është bërë udhës që tek manualit dhe drejtës penalit që janë Shqipërit, uh, të ketë shumë pak faqe trajtim për këtë Uh, loj instituti, dhe unë kam marrë për si që ta trajtoj një gjitha dimensionet e ti, sepse kam konstatuar gjatë uh, gjithë viteve që kam njësër studimin, që prej vitit 2018 kam njësër studimin për këtë qështje, kam njësër ta shkruaj librin që për vitit 2019, e ka parë dritën e botimit në nëntorin në e vitit 2022, dhe konkluzioni që kam marrë, apo kumti që kam marrë nga gjitho uh, vite hulumtime dhe gjitho vite shkrim të librit, ka qënë që Lirimi me kusht është pikrish instituti që e humanizon dënimin, pasi në përshtetet e zdrejtës, në përshtetet moderne, siç që bën pjesë dhe në këtë familjet madhe edhe Republika e Shqipëris, ka përfunduar epoka kur dënimi penal ndishte ekskluzivisht qëllime ndëshkuse, për dënuarin dhe jemi rikthuar e, e, jemi apo e, e kemi humanizuar e, dënimin penal duke e rikthuar kët, këtë loj instituti apo këtë edhe këtë loj pushteti represiv të shtetit kundrejt qëllimeve të risocializimit të dënuarit dhe rintegrimit ti e, në shëqëri. Këshu që dënimi penal e, me burgim, sepse në drejtën tonë penale, vëtëm dënimi i burgim për e kërimi me kusht, është tashmë instrumentalizuar dhe qëlimi kushtetus që ndjek kjo dënimi është pikrisht risocializimi i dënuarit. Dhe lirimi me kusht është instituti që ndan ndanë strukturën e dënimit në dy pjesë dhe shënjon ato që ne e lezojmë në li që themi pa mbushur dy tretat e dënimit apo pa mbushur 3-4 të dënimit, apo për dënuarit në burgim për jetë, që më duhet kalojnë uh, më spaku 35 vite burgim të vuajtur, në mënyrë që ati ti linde drejta për lirime kusht. Pikrish në të moment, vëmëndja e shtetit dhe vëmëndja e ligjit këthehet tashmë, jo më në ndëshkimin e dënuarit, por për të parë realisht se sa i dënuarit gjatë gjithë, uh, ko vazhdimit vuajt dënimit, zdënimit, uh, është rritë socializuar, uh, është zhvilluar në dërgjegja e ti, personaliteti ti dhe është gati a i tërkëthejt në shoqëri. Pikrish këtë uh, ka pasi sënim uh, libri, lirimi me kushtë. Një tezë mjaftë interesante, besoni që duhet do të, të propozoni që tjetë edhe të bëdhe ligjë, pa tjetë edhe konkrete, apo e kemi uh, aktualisht? Pa tjetër, ne aktualisht uh, uh, institutën e lirimit me kusht e kemi në uh, ligjin ton, kodin penal të vitit 1995, është shumë interesante. Uh, pjesa, e, pjesa e pare librit uh, uh, është interesante të shofësh të uh, gjithë uh, kalvari në për cilin ka kaluar, po thejmë, apo periudhën historike të uh, egzistencës shtetit shqiptar, në për cilin ka kaluar edhe së ndërtimi këti institutu për të ardhur deri në gjendjen që, uh, apo deri në fizionomi që kasë qërësot. Pa, që që nga që periuda e mbreti zoga, apo jo? Ja? Po, që nga periuda e mbreti, po që kur ishe dhe, dhe, dhe periuda e republikës zogut, kërë ishte uh, president. Atere kemi kodin e par penal, shqiptarë në vitin 1928 dhe linjimi me kush rregulloi dhe në këtë dhe në këtë kod. Është interesante të shohësh që disa nga karakteristikat që ka ligji jon sot, Kodi Penal i vitit 1925, ku për disa të dënuar për disa kategoritë dënuarish me burgim, apo për disa kategoritë dënuarish me burgim për jetëshëm, e ndalon kategorikisht uh, përfitimin e lirimit me kushkë, këto nuk mund të aksesojnë do të lërimit me kushkë. Cilët janë ta për uh, kurizitet publikus? Për shëmbull, në paragrafin e 3. në një gjeshtë e 4. individualizohen... Uh, të dënuarit për sëritës për vepra penale të kryera me dashi, ato që e ja kanë për herë të dytë... Dhe, drejt, dhe po, po vepra penale. Kjo mbetet të diskutoj. Mundë do japë disa informacione qoftë edhe për kuruzitet, po qoftë edhe që ne duhet të dimë për të parë se si kemi logarit me standartet nërkomtare që janë tashmë në hapsirën e kshirë të Europës, apo më vonë edhe në bashkimin e Europian, kur ne të jemi gati për t'u antarësuar. Kjo Dhe është interesante që në vitin 1928 kishtë ndalesa kategorike për dënuarit me burgim, apo qoftë ato me, me burgim për jetëshëm. Pas luftës dytë botërore, dhe me ardhjën e regjimit me uh, uh, institucionalizimin e diktaturës, po themi, edhe unitetit për shtetit, uh, kanë egzistuar 4 ligje, uh, janë gjitha të lumëtuara në liber, është ligji i vitit 126, është ligji i vitit 128, është kodi penali i vitit 1952 dhe kodi penali i vitit 1977, pas kushtetut të 76-ës, dhe interesant është, uh, zotë Hidaj, që në të 4 këto ligje, në periudhën më uh, diktatoriale në Shqipëri, uh, lirimi me kush rregullohej në mënyrë më liberale uh, gjatë gjithë uh, historisë periudhës së historisë së Shqipërisë, pasi nuk kishte asnjë ndalesë kategorike që të dënuarit me burgim apo të dënuarit me burgim përjetshëm të përfitonin nga lirimi me kush pas një vuajtjes së një periudhe të caktuar dënimit. Ajo që pritej në periudën kur uh, uh, regjimi diktatorial uh, urzua, po thejemi, dhe u institucionalizua demokracia apo shtetis drejtës, pas uh, ligjit për dispozitat kërësore uh, kushtetuset vitit 1991, apo me kushtetutën e vitit 1998, atë që kemi sot puqi, apo me, edhe me reformën e sistemi drejtësis që u bënë vitin 2016 uh, me ndryshimin e kushtetutës, në 2017 me ndryshimin e ligjeve kërësore, uh, është rikthimi atyre reminishencave të ndalesave kategorike të kodit, vidit, kodit penal vjidit 1928, sankcionimi i disa rethanave për cilat të dënuarit me burgim, apo të dënuarit me burgim për rjeqëm nuk mund të lirohen. Si kur ju thashtë, kategoria parë është të dënuarit për sëritës, një ndales që eksiston që prej vitit 1995 Shqipëri dhe nuk është uh, ripar në dojnëherë, që do thotë në qofë se je i, e, për së dyti i dënuar për vepra penalit kërërë me dashje, edhe në qofë se je i dënuar me e, burgim apo i dënuar burgim për jeqëm, nuk mund të aksesosh shdo të uh, panvarsisht se zhvillimi personalitetit dënuarit mund tjeti tjilë që aji a do duhet të meritoj potencialisht një lojë si kurse uh, të dënuarit e tjerë që nuk janë përsërites. Dhe së dyti, ndalesat kategorike u prezentuan në Ligjin Shqiptarë në vitin Me e, uh, 2012, në ndryshimet që e rëtën vitin 2012, në në një 64 kodit penal, ku për, di, ku për disa vepra penale, të cilat po të ledzojnë, sigurisht që janë shumë të rënda, vrasja e funksionarve shtetror, vrasja të miturit, apo vrasja për të fana familjarë, sigurisht që janë vepra penale nga më të rënda, që parashikon kodit penal, unë dalua u hoqë uh, kategorikisht dhe në mënyrë aprioristike uh, mundësia për të zbatuar lirimin me kushtë. Uh, Sikur të mos me afton të kjo në vitin 2012, në me ndryshimet që erdhen nga reforma në drejtësi në kodin penal në vitin 2017, uh, këto kufizime të vitit 2012 u përsëritën dhe për dënuarit për, me burgim për jetëshëm, në nëjnin 65, sepse ajo është dispozita që rrgullon vetëm të dënuarit me burgim për jetëshëm sot ne kemi këto tre ndalesa kategorike që uh, i përjashtojnë të dënuarit nga uh, mundësia johet, e lirimit që, uh, këtë të, të, të gjithë të dënuarit e tjerë përveç këtyre uh, veprave penale apo rëthanave që mund më të mënda më. pak më poshtë. Dhe po të shikosh, uh, Zoti Hitaj, unë uh, e kam analizuar gjërësish në libër, po të shikosh pytja shtrohet, a mos janë vëtëm këto veprat penale që parashikojmë ne në kodin, kodin ton penal më të rëndat, që këto afermënç mund të meritojnë privimin a prioristik nga aksesit në institutën e lirimit me kusht, në fakt nuk më rezulton këshu, dhe këtu kodi penal shqiptar në gjantje deficitar për, për balnë e një 17 kushtetutës parimit proporcionalitetit. Pse e them këtë? E them këtë sepse Uh, për hartimin e librit, unë kam studuar të gjitha statutet e që kanë themeluar tribunalet penale ndërkomtare. Statuti për uh, themelimin e tribunalit për uh, ishë Jugoslavinë, uh, për krimit e luftës, flasim, uh, Sierra Leone, Lebanin, uh, statuti uh, i Romës, ndërti, dhe të, të, të gjitha këto akte ndërkomtare që flasim për veprat penale nga më monstroze që existojnë, krimit e luftës, genocidi, afton ju përmënd, uh, që janë tërsi veprat penale, dhe nëse cilin për këtyre statuteve, e, të e, tribunaleve ndërkomtare, parashikohet e, mundësia për t'i liruar me kusht të dënuarit, i që bëjnë edhe genocid, apo janë shpalu fajtore edhe për krim e lufte. Dhe periuda minimale që ato duhet vuajnë me burgim për të dalë, gjithmonë që fëse kushtet, po, e rehabilitimit është periuda 25 vjetë burgim. Ndërko, në kodin penal shqiptar, parashikot një perju dhe e ti parashikot 35 vjetë burgim për dënuarit në burgim për jetëshëm, por ka kategorit të dënuarish, të cilët uh, janë shpallur fajtor për vepra më të leta, se sa këtoj që unë citova pak më lartë, të cilët uh, e kam ndaluar kategorikish përfitimin nga uh, uh, lirimi me kusht. Dhe jo pa qëllim, ja u thash pak më parë pasajin uh, që për të parë, edhe nëse Shqipëria i ka mbyllur llogaritë apo pritshmërit që pre, presin standardet ndërkombëtare të Shitë të Evropës, ku ne jemi anëtar që prej vitit 1996, apo nesër kur të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian, për sa i përket mënyrës se si e kemi konturuar në ligj Institutin e lirimit me kusht. Ëh, nuk më rezulton kështu më rezulton që ne jemi deficitar, ne kemi logaritë hapura për të përmbushur të standarte, është interesant, është një qështje që unë siel aty dhe, në fakt, këtu ka njësur edhe shkrimi librit, nga kjo qështje, pikrish nga kjo qështje, e kam siel në vëmëndi edhe ditën e promovimit librit, që ishte i ndjeri, zoti Kristaj Qtraja, a ishi ne kemi pasur gjyshtari parë në gjukatë në Spazë Burgut. Në më të mirë, nga juristë në më të mirë. Pa diskutim, pa diskutim, dhe në liber bëdhe një homash për figurën e ti, se dukë sikur mesajë që ha im dhatë takimin në vitit 2018, si kur në përcoll një kumë që ti duhet shkruash për këtë dhe në torën e 2022 dhe libri gjeti botimin. A i më tha, Florian, duhet shkruash uh, me këtë intensitet se si ti e bën kërkimin shkendësor dhe se si uh, analizon uh, me këtë ndërgjegje kritike, do duhet shkruash për dënimin me burgim për të pandrushu shumë Shqipërinë. Uh, në atë kohë, unë isha gjyqtar uh, civilist, edhe kisha kohë që gjukoja që në vidin 2010, gjukoja përgjithsisht vëtëm qështje civile. Por, uh, kur lezova këtë qështjen që aji më sugjeroj, bëhet fjalë për qështjen e dhomës madhe, me 17 gjyqtarët e gjukatës Strasburgu, dhe vendimet e dhomës madhe janë detyrushme uh, për gjithë hapsiren e këshirit e Europës, 27 shtetet e këshirit, uh, shtetet antarë e këshirit e Europës, bëhet fjalë për qështjen vinter dhe tjerë kundra mbretërisë bashkuar, është vendimi vitit për herë të parë gjukata Strasburgut, për herë të parë një jurisprudensë e saj, ka pasur përpjekje që ta uh, institucionalizojnë të qëndrimi jurisprudencial, për këtu për herë të parë endau qëndrimi në mënyrë kategorike dhe e tha në mënyrë eksplicite. Dhe gjeti me shkeli e mbretërinë e bashkuar, ligjin anglez në atë ko, kur për, kuj, e, i cili për disa nga e, të, kategorite dënuar dhe në rrasin konkret vinter dhe tjerë që ishin palet korkuse, për ato dënimi më burgin për ndalohi kategorikisht zbatimi lirimit me kusht. Dhe Gjukata Strasburgut dha kumti në këtë vendim, vinter dhe tjerë kundra mbretërisë bashkuar, duke thënë se, Dënimi më burgim për jetë nuk është i nëse, nuk është në vetë vete i papajtushëm me konventën, i papajtushëm e rendin juridik të 27 shtetëve antarët që këtë Europës, jo mundet që të zbatohet, dhe mund të mendohet që njëri mund të akaloj gjithë jetën në, në burg, dhe sa të japë frimën e fundit, ama në qofë se nuk parashikohet një mundësi ligjore dhe jure dhe faktike që t'ket dhe jurisprudent shtetit, t'ket praktik, ku t'jen liruar të dënuarit në burgim për jetëshëm uh, uh, me kusht, atëhere mos pasja dhe pandryshushmëria, de facto dhe dëjure dënimit në burgim për jetëshëm për gjatë gjithjetës uh, së vujetis dënimit në burgim uh, nga kuj dënuar, përbën trajtim që njerëzor të dënuarit. Dhe shkel në enin tretë konventës. Kjo është logaria hapur të cilën neve uh, me këton të rendalesa ligjore që ju thash, në stepesës, 2012 e 2017, nuk kemi përqasur dhe nga këtu njësi libri, pas taj duke lidzuar, duke u pasuruar me, me qështje uh, të praktikës, po jo vetëm. Shumë e qartë, zëtë i mendoni që kërë është një libër që mund të shërbej për të sjellë të ndushime për ato kategori që ju thatë me të drejtë që mund të përfitojnë nga lirimi me kusht dhe si u prit në prezentim, por edhe nga qarqet jurisprudensës, por edhe nga qarqet akademike që merë me këtë sektor. Po, uh, unë mendoj që dhe jam shpresë plot këtu, jam edhe e, besim plot që kjo do ndodhë, nuk është hera parë që librat që unë botuar, kjo është librimi 5, nuk është hera parë që librat që unë kam botuar, apo platformën e, e ndryshimeve ligjore të artëshme, për një qështje të saktuar, apo për një institutës drejtës, e, më vonë, vidën vonë janë bërë ligje, unë, ja, mi afton të usilën dhe mëndje, librimi parë ka që në vidin 2014, atë botë isha gjyqtarë në gjyqatë Uh, konstruktive, kodit për shëdurës civile të asaj kohë, dhe tre vite më vonë, paketën reformës uh, të ndryshimeve ligjore të reformës sistemën e dresis, pa ta fatin të jemë dhe në komisionin që unë gritë pranë komisionit ligjeve, uh, komisionit ekspertve, uh, shumica atyre propozimeve është ndruan në ligjë, dhe sot, gjykimi munges është konturuar, në procesin civil është konturuar si pas asaj uh, që unë kam elaboruar uh, në vidin 2014 në këtë botim. Uh, Tyusë jenë vëmëndi rastin e dytë, kur kam botuar uh, uh, librin gjukimin gjukat lartë në vidin 2019, vija pas një eksperiencë gati 3 vjeqare, 4 vjeqare si i komanduar, në dimës magistratë, kolegjin administrativë gjukatës lartë, aty ndava eksperiencën si e pa shumë institucionin dhe si do duhet perfekcionohet procedura e ati institucionin, dhe 2 vitën vonë, vidin 2021, pata sërish fatin tje mantarë në komisionin që draftoj ndryshimet procedurale penale civile, por dhe të ligjit për gjukimin administrativ, dhe sot gjukata lartë mënyrë e si gjukon në tre kolegjet për, për njën me uh, platformën që unë kisha parashtruar, hulumtuar dhe shkruar të këlibri gjukimin gjukat lartë. Sot vi me libri lirimi me kusht dhe uh, kam gjuar që është një uh, iniciativë për ndryshuar uh, kodin penal, uh, për, për të pas një kod penal të ri, uh, dhe vlerësoj që komisioni, që, nuk e dinës dhe e jemë unë aty pjese Uh, uroj që posë, pasi uh, me atë eksperiencë që kam uh, grumbulluar aty, uh, besoj që do kem të shartja, por uh, ajo që do sugjeroj, edhe në qovëse uh, nuk jam, është që uh, për të sendërtuar apo për të normuar në ligjë uh, këtë institut, uh, mjafton të ledzohet libri dhe të analizohen eksperiencat që unë sjellë uh, në liber. Pasi, si, kam marrë në analizë dhe kam krasuar të gjithë legislacionet dhe shteteve më të përparuara të uh, Europës sot uh, për të uh, sjellë edhe propozime konkrete për ndryshim. Pyët e Zoti Kalaja për kodin penal. Kam hasur në disa intervista edhe me ekspert uh, të jurisprudensës, por gjithashtu edhe me përfajsuës të shoqatave të ndryshme që thonë që është shumë i ashë përse shduhet. Ju si e gjukoni kodin penal në tërsi? është uh, uh, i tilë apo është relative të japësh konsiderata tila, pasi uh, sigurisht në disa pjesë apo në disa ndërhyrje që legislatori ka bërë her pas herë, për shumë duke qenë se jemi të lirimi me kush do preferoja të qëndroja të, të kejnë institut, këndryshimi i vitit 2012, Uh, për ndalesën kategorike të disa dënuarve për të aksesuar lirimi me kusht, apo ndryshimi viti 2017 që jam i keqardur që e erdi nga paketa e reformës në drejtësi, kur prite që sistemi i drejtësis dhe drejta penale të emancipohi, jo të kishte regres në drejtën penale për të rëkëtyrë mini dhe minishenca dhe viti 1928, uh, dhe ato gjera që ne nuk i kemi pasur edhe në diktaturë, i rikëthyën prap në uh, vitin 2017, në mi veqarën e tret të zhvillimit të zdrejtës Shqipërinë, Uh, dhe konstatoj që këtu shteti uh, ndoshta apo ato që hartuan uh, kodin ka një qasje më shumë populiste, ka një qasje më shumë, uh, jo të sinqertë, jo uh, të dhe jo konstruktive, përsa i përket qështje së rehabilitimit të dënuarit dhe përsa i përket mënyrës se si shtetet demokratike e luftojnë kriminalitetin, por edhe kërkojnë të regulojnë, po themi, parametrat social në një kontekst të kërë. Problemi është e sistemi penitenciar, të ligjet, të dyja bashk. P problemi? Ku që ndronë si pasjusht? Sistemi shus, penitenciar, nuk ligjet... Mune. Bashk do është gjithë sistemi. Pa tjetër, pa tjetër, sepse nuk mundet që të demonizojmë vetëm një... Jo, se kemë demonizim, por halka. si arim shumë edhe për publikë. E, po flasë edhe, nuk mund të jakë ngarkojmë për në këtë kuptime pa. kisha, vetëm njërën nga halkat e gjithë pushtetit. Ligi është konceptuar që të zbatohet në mënyrë harmonike dhe në mënyrë, po themi, koherente nga të gjithë institucionet. Dhe në qofë ne nuk kemi ba, bashkëpunim të këtyre institucionet, në nuk kemi koherencë, nuk kemi harmoni dhe nuk kemi mirë besim në mënyrën se si ligji zbatohet, sigurisht që mjafton vëdhëm një halk në ashkoj keq që efekti dominot për cilët deri në vendimin e uh, deri në vendimin e gjukatës. Këshu që uh, kur e shqyrtojmë këtë uh, pjesë të zdrejtës e shqyrtëm nga perspektiva që uh, gjithë shkat funksionojë si duhet, që nuk nga funksionon si duhet, nuk do me eftonin asë ligjet mira që ta, uh, ta ndrejshni situatët. Sot ka leja po shkojmë drejt fundit të intervjistës, që mua po më përqenë dhe po më shionë, por dua që t'ju pyos pak edhe t'jepi një mesaj, për të gjitha ta që duan të bëhen magistrat më pas gjyqtar, nuk është një karire let duhet të eksuar, kërkon kohë, kërkon një penjim, cili është mesajji që ju jepni dhe qëfar duhet të kenë kujdes që të kenë një karire të shëndeshme? Uh, falemderit për pytjen, unë po jap nga perspektiva e filozofisë time, se uh, si e e shohën profesionin. Uh, unë profesion, uh, profesionin i gjyqtarit është, për edhe magistratin për gjithësi, është uh, një ndër më të rëndësishmit në, uh, në shtetë. Uh, në një shkrim që kam bërë, e kam konceptuar uh, fundin e zhvillimit apo emancipimit shtetëror si jo mësë i Republikë uh, parlamentare, po si një republikë gjyqësore, sepse kam konceptuar që shtetis drejtës funditës shënjon që shtetim baron tek, tek gjukata, dhe këshu kam konceptuar që evolucioni fundit i historisht shtetit do tjetë pikrish shëndrimi i republikës e një republikë gjyqësore, dhe shenjat te për teksuar, ne po i shohim dita ditës, këshu që për gjitha to që aspirojnë këtë loj këtë loj profesioni, spari do, do t'i sugjeroj të ishin mënd fundi hapur, së dyti do të shqyroja të një pun të jashtë zakonçme me, uh, me ledzimin sidomos literaturave të huaja, sepse kjo mëndje uh, hapsira që kërkohet për këtë loj profesioni nuk mund të arrihet në qofëse nuk njefe dhe kulturat ndryshme apo mënyrat ndryshme se si uh, zhvillohet e drejta. Në përgjithësi, të shumë të hapur edhe tek mënyrat se si uh, difuzojnë apo qoftë edhe pasurojnë një rritë të tyre me zhvillimet më të, uh, më të reja jurisprudenciale nga gjukatat e uh, më larta si motra të shteteve uh, që në rrethojnë, uh, tjenë ndershëm, tjenë me mirë besim, është një ndër qështjet kryesore uh, që do duhet të ketë një uh, jurist apo uh, magistrat sot për të zbatuar me mirë besim të, të, të drejtën dhe në mënyrë uh, konstruktive. Dhe ajo këshilla e fundit që do të ishte, por nuk, këtu unë nuk përëndis me si piramida, apo nuk për i bëj uh, me pa, në rang hierarki, po të dhe që të gjitha këto janë jan të rëndësishme, shumë do duhet që uh, profesionit të ushtrojë tjesh njërzor, sa më shumë njërzor në ushtërimin e profesionit, sepse, dhe sa më shumë human, sepse në fund ditës gjithë desinat shqiptarët atyre vendimeve që jepen janë uh, njerëzit, uh, bashkumanët tanë. Këshu që vëdhëm një ekwiliber në dërmjetë gjithë tyre kërkesave që do duhet ketë një uh, magistrat, do ta bëja të uh, konstruktiv në mënyrën se si u shtron, uh, profesionin dhe pikrisht atë të që është ndërtuar të ketë këtëlloj autoriteti në Republikën tonë. Zotikale, shumë falemderi që ishtë pjesë e studiur live dhe, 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 dhe shumë hidaj. urime në librin Lirimi me kusht. Falem dhejë shumë. Falem